Bi 28% të punësorve me pak në vendin tonë marim pak brudo dhe në 50.000 lek në muaj, teksa pas paketës të sigurimeve shëqërore dhe shëndetësore, për vitimin e të në muaj është 22.400 lek. Me ndërmarje në një reforme për rritën e pagave në sektorin privat, struktura të punësvore si pas nivellit të pakës kanë dryshuar, duke rritur përqinën e punojzve, me pagën minimale dhe të atëtyre me pak të larta. Në tre mujurën e tre të vitit 2023, në totalin e punojzve me pak, 28.5% e totalit të të punësuarve pakuash minimale, ndërsa 19.8% merë një pak bruto, dërmjet 20 ose 50.000 milik në muaj. Në tre mujorën e tre 2003, zgjërimin më i madhë uvë në kategorinë e punojzve me pak minimale, atyre me pakat 20 ose 50.000 milek dhe pakat mbini 20 milek. Kjo kategori zuri 9.2% të totalit e të, të punësuarve nga 6.4% që zinte në tre mujorën e 2 të vjetit kaluar. Pesha kësa kategori në totalin e të punësorve paku me pakut u fishua në krasime vitin 2021, kur zinte vetëm 4.9%. Rritja personëve me pak mbi 120.000 lekët i për dy arsye. E para lidhet me ullin e tapit në bipakat e larta, pasi kofiri i tatimin 23%, po shvendos me kofiri në 200.000 lekët në muaj, duke e ndikuar në ullin e informalitetit në këtë nivel. E dyta lidhet me rritjen e pakave në administratën publike. Persona që marrin pak minimale e në 20.000 lekët në muaj, përbëj 28.5% të punësorve në vaka 15.8% që ishte në vitë i kaluar në 3 mujonin e tretë. Ky zgjerim erdhi nga rritja e pagës minimale nga 320.000 lekë në tremujorin e 3 të vitit 2022 në 40.000 20 lekë aktualisht. Punojësit me pagë minimale zënë gati 1/3 të, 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 të punësuar me pagë, por kategoria e dytë më madhe janë ato që marrin pagë bruto 60 deri në 95.000 lekë në muaj, duke zënë 26% të totalit të të punësuarve. Nga 24,7% që pesha i kësaj kategorie vitin e kaluar në tremujorin e tretë. Paga mesatare bruto për një të punësuar me pagë gjatë tremujorit të tretë të vitit 2023 është 71.486 lek, duke u rritur me 16%, krahasuar me të njëjtin mujor të vitit të kaluar.